Starton në Shkodër Festivali Ndërkombëtar i Filmit Animuar Anifest Rozafa 2012, evenimenti më i rëndësishëm shqiptar i filmave të animuar dhe filmit për fëmijë, ka si partner mediatik platformën Tring dhe sjell për publikun e Shkodrës prodhimet më të spikatura të filmit animuar gjatë viteve të fundit, të cilat marrin pjesë në garë për të fituar kupën e festivalit. Organizatori Artan Maku premton magjinë e filmit animuar për spektatorët e Shkodrës dhe jo vetëm, pasi filmat janë shfaqur edhe nga platforma Tring dhe Vision Plus, për t'i dhënë mundësin spektatorit shqiptar, që përmes votave telefonike të vendosë se ku do të shkojë çmimi i publikut. Ja unë e dy viteve të shkuara, kjo së rëdhën codi, që ne të kishim prurje shumë të maja, mbritën shumë filma në zyrat e festivali, 450 filma, që kishin marë çmime ndërkombëtare dhe ishin nderuar dhe me çmime europiane, kishin një punë shumë të vështirë për selektimin e filmave, për vlerat e filmit, kuptohet që ishin jashtëzakonisht të mëdha dhe nuk, për momentin nuk gjendëm në kushte të vështira, sa mund të nuk dinim këtë linjën dhe këtë menin, por një e vërtet është që në ekranin, këto ditë, në ekranin e kinemas, do të ketë filma shumë të bukur. Si kundër tregon organizatori Artan Maku, filmat animuar që do të shfaqen këto ditë në kineman e Shkodrës, shkollat e qytetit dhe në rrugën pedonale, janë të ndara në tre kategori. Në këtë ekran do të shfaqen 80 filma në tre kategori, kategoria për fëmijë, kategoria studentore dhe kategoria për të gjithë, domethënë për të rritë adultë. Prurjet e sivjetshme në festivalin ndërkombëtar të filmit animuar Anifest Rozafa 2012 janë më të larta që nga starti i këtij evenimenti. 450 filma të paraqitur për të marrë pjesë në garë, mes të cilëve mjaft emra të njohur të animacionit ballkanik, europian e më gjerë, por në garë marrin pjesë vetëm 80 filma, mes të cilave filmat për fëmijë, filmat për të rritur, filmat e studentëve të tjerë. Festivali do të ofrojë një gamë të gjerë prodhimesh të animacionit të njohura e të panjohura, seminar me kinasës shqiptare të huaj si dhe takime të regjizorëve me fëmijët e pasionuar pas kinemas, por edhe tryeza debati mbi problemet e filmit animuar në ditët e sotme. Në Anifest Rozafa janë të ftuar emra të njohur të kinematografisë shqiptare, si Bujar Kapexhiu, Artan Minarolli, Artur Dauti e të tjerë.